fjalë thuhen rreth asaj se kush janë vozetës më të mirë, femrat apo meshkujt. Ndonë se është krijuar një klishe rreth asaj se meshkujt janë vozetës më të mirë, studimet shumë ta tregojnë se është e pa mundur që të dihet se cilet nga dy gjinit janë më të mirë. Ndoshta rezultatet e këtyre studimeve i mbështete dhe gare e djeshme në vozitje për femra që u mbajtë në Prishtinë. Kështu figurat të shumë të publike, garuese profesioniste, ish garuese të kampionateve të ish Jugoslavis, gra e vajza të reja, u bën pjesë e garës automobilizmi për femra. Garën e ka organizuar autoklubi Eurogoma Racing Team në mbështetje të Federatës Autosportit të Kosovës. Suzana Kuqi është fituese e garës automobilizmit për konkurencën e femrave. Megjithse rezultati nuk ishte në plan të parë, garueset e dhanë maksimumin dhe u përpoqën të japin emocione për të pranishmit. Kuqi njëkohësisht doli edhe fituese e shtegut pasi e pati rezultatin më të mirë me kohën 51 sekonda e 500-tat. U tha që vendi ka nevojë të rritë sensibilizimin kur bëhet fjalë për ngasjen e veturave nga femrat, sepse jo rallë ka edhe paragjykime për femrat që i drejtojnë makinat e tyre. Ne kemi nevojë të krijojmë modele të reja në këtë drejtim dhe besoj se pikrisht gara e sotme është një nismë e shkëlqyeshme. Për mua ke hera e parë që marr pjesë me një garë, nuk kam marr për me marr çmim. Mendoj që gara më tepër duhet me u shfrytëzu si sensibilizim i grave për me qenë pjesë e vozitjes, pjesë e trafikut. Mu më vjen keq që gjithmonë gratë dhe vajzat paraqitet si vozitëse dopta, cilat sillin të lashtë në trafik. Mendoj që kjo garë duhet sensibilizojë opinionin se ne ja dalim, vetëm duhet që të ketë gatishmëri. Gara të ardhshme patjetër që do të pres më tepër pjesëmarrës. Unë jam marrë sot veç me marr pjesë, natyrisht më mirë që edhe dola fituese. Kjo më inkurajon me vazhdu edhe më tepër me qenë pjesë si një vozitëse e cila ndonjëherë rrezikon sepse të një që shpejtësia është tjo gjithmonë e mirë, por pse jo një sprove mirë. Gara ka qenë shumë e mirë, edhe pse jem fillestore, mura vendin e parë, sponsorimi gjitha kanë qenë të plëkullushme dhe jemi shumë të knaqëm. Shkojmë. Se kom pri që e marë vendin e parë në Prishtinë, jom shumë e gëzume, shumë falënderit. Në plasmanin e përgjithshëm e para doli Suzana Kuqi, e dyta u rëndit Besa Morina, ndërsa pozita e treti takoi Rezarta Kalenderit. Për fituesit e pozitave të para, organizatori ndau nga 200 euro, të dytat nga 150, ndërsa pozita e tretë u shpërblye me 100 euro. Për fituesit u ndan edhe kupa dhe mirënjohje. Për garën për cilin do të flasim tani në studio, e dona solli një kronik për të folur për të, për të sjellur se si ishte edhe atmosfera, dhe për të folur për shumë çka tjetër, megjithatë për të gjitha ato pjesëmarrëse që kanë qenë figura të ndryshme, garuese profesioniste, Besa edhe ish garuese në kampionatet e ish Jugosllavis, gra vajza që kanë marrë pjesë në këtë garë të parë të organizuar dje për femra, e cila zhvilluar në Prishtinë, organizuar nga autoklubi Eurogoma Racing Team dhe më mbështetje të Federatës së Autosportit Kosovës. Unë sot në studio do të flas me një organizatore të këtij eventi, është Juliana Gjoka Hagjolli, mirëseerdhe. Dhe me fituesën vozitësën më të mirë të grave të vajzave, Suzana Kuqi, mirëseerdhe. Është vështirë të jesh grua dhe vozitësën njëtën kohë? Absolut, jo. Bazuar, ndoshta më tepër nga jo se si gjykon gratë? Nëse do të mbështetim në paragjykim, ne jemi të vetëdijshëm që ekzistojmë në një botë maskiliste, por qëllimi jonë është që të qëllimi jonë është që të bëjmë një event për gratë dhe për vajzat.
kjo garë është ka patur një mesazh sensibilizues, të sensibilizojmë shoqërinë jo vetëm Kosovës, po edhe më gjerë, për vëzitjen e vajzave edhe të grave, pasi ne dim shumë mirë që nëse do kemi një femër përpara, do i bie dorës, do të thotë, "Ah, femër është, nuk po ecën." Por megjithatë, organizimi dieshëm ishte jashtë parashikimeve tona për mirë. Pati pjesëmarrje të rreth 20 galerueseve nga Kosova, kemi pas pjesëmarrjen e Gordana Kostić, ajo ishte pjesë e komunitetit serb nga komuna Gračanicës. Kishim pjesëmarrjen e Edenderit, kishim prezente edhe Blerta Tadeliun, ajo është deputete e Kuvendit Kosovës, një personazh shumë i njohur edhe për eventet edhe për aktivitetet ndryshme feministe këtu në Kosovë, kështu që ka shkuar relativisht shumë mirë. Suzana bëri kohën më të mirë, kështu që gjithçka shkoi perfekt. Megjithatë Suzana që doli e para ishte më e shpejta nga gjitha gratë, por pse sot erdhe pak me vonesë në emision? Sepse unë jam juriste me profesion, ajo ka qenë dje si një me kalu, me po... A mos ishte ndoshta në kolonë para një grua që ta blokoi rrugën? Jo, vetëm se unë mundova ta përfundoj punën time dhe të mbri edhe këtu me kohë. Pra komunikacioni s'ka të bëjë me këtë? Ka të bëjë pak. Si juriste që je, dhe të njëjtën kohë vozitëse, për hobin do shta do të thëjmë tepër, apo e shën do shta edhe si një opcion profesional në të ardhmen që t'jesh një garuese? Jo, për nuk do të hezitoj atë me një pjesë në krej këto gara që ishin zhvillu, nëse zhvilluon më të tjetë, dhe gjova që po. Dhe barjera... Edhe adhorej vëzitjen. Mendon se do të përmes garave të këtila ose aktiviteteve të kësaj natyre, thyhen edhe gjykimet për gratë që blokojnë komunikacionin? Unë nuk mendoj se duhet qenë të ndara, femrat veç, mashkujt veç me vozit, se nuk është që shtyhet me një fuqi, me thjesht psikike, nuk është nëj që lyp diçka fizike, për që ato nuk besoj që duhet me qenë edhe ndame, pëse jo me qenë bashkë, vajzat jam. Edhe me një gartë të mundshme? Për të shtuar diçka rreth kësaj që ta Suzana. Ndër vite ne kemi aktivitetet shumë ta që bënë Kosovë, sidomos pas luftës, pas 1999-ës, që ka aktivitetet të automobilizmit Kosovë. Por për hirtë vërtetë është organizuar vetëm nga meshkujt. Dhe me të profesionistët janë përgjithsisht meshkujt. Ndoshta për shkak parajykimit, nuk e dim. Por nuk është se dhe të por që kemi një pjesë marë, se Erzana Daka është garuse aktive në kampionatin automobilizmit Kosovë. Kështu që eventi djeshëm erdhe si një pasoj të themit, okej, le të bëjmë vende një event me vozitje, le të shpalosin edhe vajzat edhe gratë aftësin edhe talentin e tyre në vozitje. Nga ajo që tha Suzana, kam përshtypjen se po mendon të ketë një lloj gare në mes të garuesve të dy gjinive? Po, me që nuk lypët në i... Po, apo janë kategoritë veçanta? Jo, absolut nuk janë kategoritë veçanta, por dalloj në që ose do të flasë në profesionalizm. Meshkujt, aktualisht, garusit meshkujt në Kosovë, janë ndoshta pak më shumë formuar në aspektin e garave profesioniste. Sepse një makinë profesioniste ka një përbërje motorike të ndryshme, në pjesën e brëndshme është totalisht më ndryshme nga makinat nga se kemi vozitur në dje. Kështu që nëse do të kishim vozitëse profesioniste femra, pse jo mund të bëjmë një garë të përbashkët femra dhe meshkujt? Dhe me siguri duhet këtë pasur dje emocionet natyrave të ndryshme. Unë do dohet në shpalos një disa, ndoshta dhe ju si organizatore, por dhe Suzana si pjesëmarrëse. Qëfar përmëndon të në atë qas, në atë moment, përderi sa po voziste dhe arritit të dalje para? E momenti kur njësësh, kur fillon numrimi 5, 4, që ajo ka shumë emocionuse, edhe mundosh me mbri në kohën matë mirë, se nuk është diqka në shtek i rezekshëm, s'ka qenë pakten, edhe kur e krymë andej, ka pak adrenalina dhe qaqë. U kryët shpejt, krejt emocioni, qaqë sa dhe ka gara shpejt. Shtiku ka qenë një shkurtër, faktikisht nuk ka qenë shumë i gjatë. Qëllimi ka qenë që të bëhet një vozitje e lirë me shpejtësi, që makinat marrin shpejtësi dhe pasaj ka patur një penges me goma. Ato gomat përdojnë si shikana. Këtu bëhet një penges për të bërë dhe më interesant. Shtiku në pasaj ka qenë finishi. Emocion që kemi përjetu në si organizator është një të njëtë në formë si që kanë përjetuar e këta. Në qofë se në ishëm duke par një garusi që përbënte atë defilimin e saj, atë në njëtë në formë ishëm duke thënë, okej, o zot, ishala përshko mirë, o zot, përdel mirë. Dhe për shumë për Suzanën, kemi gëzuar po ajë shumë edhe shumë garusi tjera kur pamë rezultatë 25 sekonda.
nat shteg që edhe meshkujt e kanë pak vështirë. Pra, a ishte edhe ky emocioni se po, do t'u tregoj meshkujve, do t'u tregoj burrave se edhe ne mundemi më mirë se ju. Ishte edhe kjo. Po, kjo ishte për në atë atmosferë bizotronte, ishte kjo ndjenjë, kjo mendësi. Ne kemi patur stafin mbikëqyrës dhe stafin e kujdesit për mbarvajtjen e garës, e kemi patur nga Federata Autosporteve. Që falenderoj njerëz zakonisht shumë për stafin që na kanë vënë në dispozicion. Dhe ata kanë qenë meshkuj shumë të kujdesshëm dhe shumë të sjellshëm ende në ditën e djeshme. Po, ishte ajo ndjenja, ne edhe ne femrat mund ta bëjmë. Po, dhe në moment, po, gjithsesi nuk kemi patur si themi dyshimin që ne s'po e bëjmë. Jo, ose ata ta kanë patur njëtën gjë. Po. Dhe çfarë janë planet për të organizuar evente të ngjashme, çfarë gara ose lëvizje të natyrave të tjera, lëvizje të lira, në për Kosovë, do shta më tepër për të forcuar edhe rolin e gruas në komunikacion, sepse në fund fundit e ekziston një gjykim, një para gjykim se gratë janë të dopta në vozitje. Ok, unë do ta unë po japë më tepër të eksit gjithë kësa që të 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 ditës djeshme nga Teuta Krasni, që ajo ishte moderatore e garës, edhe tha që ne duhet ta nisim nga diku. Dhe ne ja nisim nga diku. Kjo garë le të shërbesi një traditë dhe për të krijuar një histori, ku vajzat e thjeshta, me një lidhje drejtimi krejt thjesht, me makinat e tyre që janë 1.2, 1.3, që na shërbejnë për pratur një lëvizje sa më thjeshtë komunikacioni këtu në Kosovë, arritën të bënin një event sportiv. Kjo është thjesht një gur themeli për të ardhmen, ku ne propozojmë dhe themi dhe mos bëjmë ato shprehjet e deputetëve që oh, do kemi të ardhmen, por e vërteta është që është krijuar një traditë dhe do të vazhdojë edhe në të ardhmen. Si mendoni të vazhdoni? Do të ketë klube të grave, të femrave, vozitëse, garuese? Si më ndoni të strukturoheni, ndoshta në nivel të Kosovës, apo do tjetë gjithshka e hapur kushdo që do të mund të marrë pjesë? Qëllimi i kësaj gare ka qenë që të marrin pjesë të gjitha vajzat e gratë. Në ndryshim nga organizatori që është Eurogoma Racing Team, ne jemi një staf, një grup të rinjsh, vajza edhe djem, që e duam autosportin. Ne nuk kemi qëllim që vetëm promovojmë vozitjen e femrave, por kemi me qëllim që promovojmë automobilizmin në Kosovë, kemi me qëllim që promovojmë kartingun, që është hapi i parë i automobilizmit në Kosovë, kështu që ne nuk kemi qëllime të caktuara vetëm për femrat. Ne duam që gjithë, po edhe femrat janë pjesë organizative, janë pjesë e bordeve drejtuese, janë pjesë autoklubeve, pse jo? Mund të krijohet një autoklub vetëm për vajzat. Në rastin ton, bordi drejtues aktualisht një autoklub vetëm për jo, por Eurogoma Racing Team është e krijuar me iniciativën e disa vajzave dhe kryesia e këtij autoklubi janë vajza. Një shumë që do të thotë se në të armen do të ketë... është krijuar një tradit, është krijuar një iniciative parë. Kështu që pse jo mund të krijohet nga gjithë vajzat edhe gratë që janë aspirojnë në këtë sport. Për me shiku sa interesim ka edhe prej anës femrave me marë pjesë në këto evenimente, po a ka qenë... Tani, vajzat edhe gratë... Ta konsiderohet? Kjo, gara djeshme, ne flasim pasi pam organizimin, pasi pam pjesëmarrjen, themi që është një shtys shumë e mirë dhe besojmë se në të ardhme ka përqenë pres pjesmarja dhe prezenca shumë e madhe. Pjesmarja, po po. Shumë e madhe. Që pjesmarja e vajzave dhe grave tjetë edhe më e madhe në të ardhme. Qfar kanë qenë komentet e publikut prezent pa marë parasyri gjinjën e tyre? Të njëra? Po. Më them të njëra? Po, po. Të kanë vëruar, Suzana? Po. Që gjithë, dhe se prisat gjitha portalet, gjithë shka Suzana Kuqi, më e mirë në Kosovë. Përveç asaj, ne kemi patur edhe momentin gjatë garave, kemi patur publikun që na ka pritur me brohoritje. Ai publik që ishte aty, në momentin që defilonte njëra prej garuseve, na kanë pritur me duart rrokitje, na kanë thërritur në emra, kështu që ishte interesant. Shumë e bukur. Pjesa e emocionit që u krijonte nga përkraje e publikut ishte edhe më e madhe. Unuroj që edhe më tej të keni aktivitetet të tila dhe për me sukseseve në gara të këtila ose të lojeve të tjera të gris një emri në gruas në timon. Faleminderit që erdhët sot. Faleminderit që.